Toen hadden we een fout in Skalnoer. Onze Basquiadores. Basquiadores. Nuk dat wen toen elkaar niet in mijn pa. Autoriteiten toen ook aan hun wen. Onze. Roegen wet om televisie aan het hoe is de televisie aan het lokale. Ik viel mooi dat dat de oligarch werd een brigdet. Dat ik nee, ik heb op het eerst nog aan het koers. Na tregon, ze zijn wel als bodem domi mij maar over te pissen. Domi mij maar toen als bodem zonne te rijden. Na spier te wedra, na dat je een paar munder, je schat pas moet zien met bo. Po. Por. Kuurst, als je kennen, nee, dat die perners om, lees het Kosovar. Në kur qeveria unë nga në morën tëtë, ato këshin hymë edhe shtu në ropët. Por jam shumë i emocionum, shumë i entuziasum, edhe nga i nonë që ishte smunë më atje, që 20 euro të funit, 20 i majtë i vetë dhe 20 euro i prupër për ne, ne jemi shumë bëzhli edhe nuk kina basi gjonë kohët luftës për vlezit tonë Kosovarë. Nuk kemi basi sen. Në tregoni pak në cilën po, në pjesë, në të në timë. Kive këtu se këtu ka shumë pjesë dëmtume, si do mos ke. Me këtë parë dhe që kina nene së bëjmë asë i gjonë. Nuk kina mundësi, në asë më të rrugle mundësi. Të pa punë me këtë morë, gjerë dhe djeqare, që ka po të rëmjeti këpër ne. Që asë lahemi të atë. Merë. Jemi një ndë një shodrat e ofer dursit këtu. Po i shohim disa. Kum ka këtu poshtë? Se të zonë. Mirë, përshëndetje. Mirë, përshëndetje. Mirë. Mirë. Ka se erë, i për se ferro. Kërë qa, kërë qa, kërë qa. Kërë qa, kërë qa. Ja, shive këtë sëritje. Po, ka dhe nëtë për jashtë, ka dhe nëtë për brendë. Këtë këtu poshtë. Këtë kjo pjesë këtu, janë qa me themilit. Në është E kanë dhirtë banë, duhet pa banushme. Po. Në zullët të medit tjetër ato kanë hikë gjithë, nuk dim se ku kanë shku. Kanë morë, kanë shku mëjtë kodrës, ati kanë bojë shpime i kacollë druni. Po, po, po. Vetëm ka që kjo familje këtu, po, po në Shkallënur jemi. Mi fjallë, për 500 metrë mbjerore binë plajshë. Ja, po të shohëmi të shkime të tjera, ne hape të shohëmi. Të shohëmi, po. Shqipe, kompleta rëndënu me këti. Ja se kanë qenë. Kjo rëzik më shemë. Këtu një në kjo popre po garaj, nuk i nëske... Ja, kjo është të shemë, është të kjita pa bërmushme. Por nuk ka atë kush ma. Së nga si e kushos një, asë është një asë i gjonë. Po ba nënë pëllë. Një gru me 3.000 vejit. Po. Ja dhe lapa tjetër këtu. Jemi edhe në rrezik, s'kemi as kas. Pa shumë, pa shumë besën bu. Ai më shalla s'ka thonë zoti keq. Ja, shife, kjo është gjithë. Dhe kanë abandonu, kanë ikë të ditë. Po, po. Sa? Nga qendra Durrësit, 10 km nga qendra Durrësit. 10 km? 10 km nga qendra Durrësit. Shati... Shkallënur. Shkallënur. Shati Shkallënur, ose lagje 3 bashkia Durrës. Po, po, e më Ja, pra edhe kjo një objekt. Qilë jem shkatruar totalisht i pabanusëm